Përshëndetje të ndërur të rishikues, pas një shkëputje të madhe që ndodhi për shkak të pandemisë, sërishemi së bashku me intervistat e javës këtu në ekranin e servisit publik. Ciklin e tretë intervistave të javës kemi vendosur të fillojmë me fillimin e vitit të ri shkollor, gjithësisht me realizimin e mësimit me prani fizike që duhet të fillojmë me 1 tetor. E me qenë se ndodhemi në një periudhë të pritjes së ekipimit dhe emërimeve të posteve së vendes ministrore dhe të drejtorive të ndryshme që duhet të udhëheqen nga kuadrat shqiptare, këtë temë fillimisht kemi vendosur të shtellojmë me nën kryetarin e Sashkut, Faton Qiqe. Mirë se takohemi, zotëri. Mirë se gjetëm dhe ju dëshiroj sukses në punën e juaj, pasi që kjo është emisioni i parë si vishëm pas pandemisë. Faleminderit. Si do të duken ditët shkollore në përshkollat e vendin ton në kohë pandemie, zotëri Qiqe? Për, si që e dini dhe ju, duhet filluar viti shkollor me 1 tetor. Në shkolla duhet fillojnë fizikisht prej klasës parë deri në klasën e tretë, pjesëmarrje fizike. Ndërsa klasa tjera, do të prej klasës 4 deri në klasën e lartë, do të jenë online. Besoj se fillim viti shkollor do të fillojnë në atë mënyrë që prindërit dhe nxënësit do të jenë të informuar në shtëpi se si duhet të nisen për në shkollë, flas për klasën e para, sidomos për klasën e para, se duhet mbajnë me veti maskën, duhet të kenë dezinfektimin kur të në shkollë, mos nxitojnë, mos vrapojnë po ngadalë. Dhe besoj se edhe shkollat janë të përgatitura në këtë moment. A do të jetë vështirë për filloristët? Çdo fillim është i vështirë, mirë po ne kemi arsimtar të tillë që punojnë që kanë vullnet dhe do t'i përballojnë të gjitha këto problemet e kësaj pandemie. Do me thonë, fillimin e vitit shkollor, besoj se çdo arsimtar me vrullë dhe me vullnet do t'a punojë dhe do t'i ndihmoj çdo nxënësi që mos të ketë kyçje me nxënësin tjetër, mos të afrohen, të mbajnë distancën e kështu me radhë. A keni informacione se në sa shkolla do të bjerë zile e shkollës? Tani për tani, ende nuk është informata e dalu, pasi që presim këto ditë. Mi po, si mas informacionet tona që i kemi, gati të gjitha shkollat në Maqedoninë Veriore, do të fillojnë me punën. Mi po, ka edhe shkollat të cilët kanë dhënë kërkesa që të fillojnë edhe me klasët e larta, fizikisht. 132 shkolla janë të tilla, mi po, informata të tregojnë se ende nuk ka informat të plot, se si do të fillojnë dhe kur do të fillojnë. 130 shkolla kanë kërkuar nga Mashi për të realizuar mësimin me prani fizike? Po, 132 shkolla kanë kërkuar që prezenca të jetë fizike. Tani e dini, është vendosur komisioni veçantë nga Mashi dhe nga komisioni dhe ato veprojnë, shkojnë për shkolla, i shiqojnë kushtet se si janë edhe kështu besoj se ato do t'japin vlerësimin dhe shkollat do të, sipas vlerësimeve të tyre, mund të fillojnë edhe shkollat. Si dhe në çfarë mënyre do të realizohet mësimi me prani fizike në këto kushte rrethana në të cilën ndodhemi? Po, siç e dini edhe ju, edhe opinioni tër se tër kohës, edhe pse ishte pak vonë, mi po tër kohës tani kohën e fundit flitet dhe njoftohen të gjithë prindërit, të gjithë nxënësit se si do të fillojë viti shkollor, se duhet çka duhet se si duhet të niset për në vitin në shkollë. Unë besoj se, si mbas asaj që kam informata, se çdo shkollë veç i ka ba pregatitjet e tyre për pranimin e nxënësave. Në për klasët janë ndarë në grupe, si mbas asaj që e gërkon nga 20 nxënësa në grupe. Në një bank do ndullet një nxënës, faktikisht, bankën tjetër nxënësi tjetër, e kështu me radhë. Këtë distancë mes tyre? Këtë distancë, pa tjetër du të këtë distancë, ndoshta ju keni kaluar ose keni vërejtur me emisionet e juja të ma pashme, ose të lajmeve, se në përshdo shkollë veç ato kushte paj, po ndan nga dalë të gjitha po plotësohën që të fillon viti shkollor. Ne kemi informata se shumë shkolla, në Maqedoninë Veriore, kanë kërkuar, sidomos edhe në qytetin e Shkupit, kanë kërkuar që pjesëmarrja të jetë fizike, edhe për klasave të 4 deri te klasa e 9. Mi po nuk varet nga ne, po varet nga vetë komisioni. Çfarë tregon informacionet se ai plotëson kushtet? Unë nëse flasim në përgjithësi kështu, në ato vendet rurale ku nxënësit janë në grupe më të vogla ose ku janë klasa të kombinuara, është një klasë
kanë nxënës për klasë parë 2, 3 dhe 4, janë 8 nxënë, 10 nxënë, 12 nxënë, besoj se do të fillojnë të punojnë mënyrën klasike. Fizikisht mendojmë, mënyra klasike është. A mundet mësaktësisht të spjegojmë çfarë detyrime do të kenë nxënësit, prindërit dhe mësimdhënësit nga 1 tetor? Po tash çdo kush do ta ketë detyrën e vet. Faktikisht si për shembull, edhe nxënësi, edhe arsimtari, edhe prindi. Në fillim duhet t'i them se çdo prind duhet mendoj një herë për fëmijën e vet, pastaj edhe për shokun që do të jetë pranë atij nxënësit të fëmijës së tij. Ti je i mbrojtur, as si ç'i kërkon. Flasim për maskat. Për maskat. E dyta, kur vjen në shkollë, para shkollës ka dezinficiencë, ka njëri i cili është i vendosur, arsimtar, kujdestar, i cili do t'ja masë temperaturën, do t'i vendosë për t'i dezinfektuar durët, ndalë nga dalë, mos zitojnë, mos vrapojnë, ato e kjo. Dhe atë ndalë nga dalë ato ndalë, do shtë dita e pare, dyte, tretë, do t'jetë pak ma vështirë, dersa ta ndalë. Arsimtarë do t'i dezinfektojnë? Do t'jetë njëri i cili do t'jetë i vendosur si kujdestar. Si çdo herë që ka pas arsimtar kujdestari, kujdestar çdo herë dite, ashtu do të ketë edhe tani kujdestar dite, i cili do të kujdeset për rendin dhe rregullën e hyrjes dhe daljes së nxënësve në shkollë. Cilat janë ato detyrat për shembull ose detyrimet që do të duhet i kenë prindërit? Ja, thash në fillim se prindi duhet që çdo herë të përcjell fëmijën e vet. Nuk është puna vetëm në bjerë në shkollë dhe okay. Pra e duhet ta përcjell fëmijën e vet. Ta bjerë në shkollë nëse ka mundësi vet, nëse s'ka mundësi fëmia vjen vet në shkollë. Ajo është problemi i vet prim. Po të hy në momentin kur do të hyjë nxënësi në shkollë, atë detyrë e ka për kujdesin e tij e ka shkolla. Çka do të thotë se shkolla kujdeset për fëmijën derisa është brenda në institucion. Vendoset kontrolli ndërmjet tyre, e dini se ora zgjat 30 minuta, ndërmjet tyre ka pushim, do të lejohet që nxënësit të komunikojnë njëri me tjetrin e kështu me radhë, domethënë do të ketë një farë lloj rregulle sipas asaj, sipas asaj që është lëshuar në përshkolla, se programet vetëm janë dërguar për ministrinë dhe biros, dhe besoj se të gjithë arsimtarët, të gjithë shkollat dhe të gjithë drejtoritë do të shkojnë si mbas ati programit të... Për në këto kushte dhe rrethana që i përmendi pak më parë, a do të arrijet qëllimi të themi për të fituar ditorinë e nevojshme? Normalisht që çdo herë fillimi është i rëndë, mirë po besoj se arsimtarët tonë të punësuarit në arsim do të japin të gjithë fuqinë e vetë që e kanë që të mundet të japin sa më kualitet, do më da mësimit tjetë sa më kualitet, tjetë sa më afrë me nxënësin, sa të më te për të intimojnë nxënësit e kështë më ratë. Kam fjallin, përveç në bajtjes e maskave dhe dezinfektimin e duarve, a dije se qëfar tjetër ndoshtë të duhet të mbajnë nxënësit dhe si duhet të silen ata në ambientet të shkollore? Unë, paradisa, do të ceki këte, paradisa kohës kishim një takim me përfaqësues të Ministrisë Arsimit, dhe kërkova që nëse ka mundësi, para se të filloj viti shkollor, një javë për para, ose 10 ditë për para, të inqizohet një skeq i vogël, ku se si nxënësi hynë në shkollë, se si duhet të vetë, domethënë të ketë një para pregaditje. Si ishte me zgjedhjet parlamentare? Si që ishte me zgjedhjet, besoj se ishte e pranuar. Kur e keni kërkuar këta? Ne kërkuam javën para një 10 ditësh kur kishim takimin e parë me ministreshën, basi u zgjodh ministri i arsimit, kishim takimin e parë me përfaqësuesit e ministrisë dhe kishim problemet e zgjedhëm në këtë mënyrë, kërkuam që të shiqojmë deri ku kanë arritur me aktivitetet e tyre dhe në ato biseda unë u kyqa dhe kërkova, thasht, nuk do të jetë keq, nuk do të kushtoj shumë të holla, ose nuk do të kushtoj kumë i disa, po të ketë një program i vogël, një emision i vogël, i cili do të mëson nxënësi se si duhet të të silen, si duhet veprojnë në shkollë, kur del prej shkollës, e kështu më radhë. Besoj se
do ta realizojmë këtë... A ju dhanë premtimin se do ta realizojmë? Ne nuk nisemi nga plime, ne nga realiteti, do shiqojmë realitetin. Unë besoj se do ta bëjnë atë gjë, presim këto ditë, ja do të dalim prezentimi i programeve dhe platformave, besoj se do tjetë edhe i prezentim i mënyrës të tjetë. A parashihet për shembull dezinfektimin e klasave para fillimit të çdo ore? Dhe a kanë mundësi shkollat për të bërë këtë siç është në vendet evropiane? Dhe si e përmendëm pak më parë, si do të parandalohen grumbullimit të ndryshme të nxënësve? Kjo do të jetë një haos, e pranojnë edhe vetë. Besoj se çdo shkollë do t'i ketë ato gjanat elementare. Do me thamë, do të mos i shëndërojmë arsimtarët si policë. Jo, shiqo, ne thamë që arsimtari është arsimtar, mund të jetë as pastrues, më falni as dezinfektant, po të kërkohet asistent nga vetë qeverisja lokale se ku do qoftë, nga një asistent në atë pikpamje që ai të mirret me ato gjëra. Në të derat e ri të dezinfektoj, të kontrolloj. Asistent nga ku? Asistent të brenda shkollës? Brenda shkollës, që të mundet mos tjetë arsimtari edhe pastrues, edhe disinfektues, edhe ruaj, edhe mos ta them ruajtës të ashtu. Mi po, arsimtarët janë të tillë, nuk mund të qëndrojnë me një vend. Ato besoj se si prind do të sillen me nxënësi dhe nuk do të lejojnë që ato të grumbullohen, nuk do të lejojnë që ato ashtu siç edhe pse fëmija e klasës pare dini, nuk mund të qëndroj me një vend, mi po besoj se do të adaptohen edhe do të fillojnë, do shqyqojnë fillimit, do të tregojnë. Pse nuk, ndoshta e keni diskutuar me përfaqësuesit dhe Ministrisë Arsimit, pse nuk është menduar për shembull për paravanat ndryshme në ato klasa ku kam bi më shumë nxënës, që nuk mund të sigurohet distanca? Apo nuk është e realizueshme? Dgjoj, neve si Sashk, ne mbrojmë interesat e tepër të punësuarve të arsimit. Ka ligj për nxënësit, për fëmijë, ka ligj për arsimtarë. Ne mbrojmë interesat e arsimtarëve. Mirë po, nuk është keq, si shtate edhe ju, mi pa jo kushton. Sigurisht ata e kanë vërejtur, sigurisht edhe në për vendet tjera evropiane keni vërejtur, se shkollat në Finland, për shembull, kanë vendosë, kanë pak nxënës në klasë, paravane të veçanta, që nxënësi me nxënësi nuk do të komunikoj. Do të kushtojnë edhe dezinfektimet, edhe mjetet dezinfektuese do kushtojnë? Do të kushtojnë, mi po ajo është... A është praktikë? Te ne nuk zbesoj që do të mund të realizot në atë mënyrë. A është parashikuar, po pyse nuk jam i sigurt se shkollat do të japin maska ndoshta për nxënësit të cilët kanë haru maskat? Po pa tjetër, nxënësi nuk mund të hyjë në shkollë pas maska. Për në qëtë se aron? Në se aron, maskën, shkolla duhet të jetë e furnizuar, mi për mos të ngerë shprehi, prande edhe atë, mos të ngerë shprehi, haj se shkolla ka, haj se na jep shkolla. Duhet shprehia të petë fëmija, të prinderi, kur e shkonë zase, pa marë përësi se e prindë shtëpidiri në shkollë, pa maskë, do të vjenë, mund të infektohet, mund të infektohet dhe kënë tjetër, dhe me thanë, kur të hynë shkolla i pa maskë, nuk mund të hynë shkolla. Sigurisht që do të ketë maska për të gjithë nxënësit, mi po jo zbesoj që vetë qeverisja lokale, komuna, ka dhanë që ashtë të hollën e për shkolla, shkollat nuk kanë, sa e di unë, shkollat nuk kanë ashtë të holla që të munden të formizohen gjdo dit me maska, për shemë, një shkollë, parasysh, shkollë Shkupit, 1200 zanë, shkolla Shqipe, po flasë, 1200 zanë, 1200 zanë, për aty në letjen edhe gjysa e tyre, në tjenë 400, 500 zanë, të tjenë, të themi, 500 maska janë ata. Flasim për maska, dezinfektues, qëfar flasim për tjetër, për qëfar mjetët tjera do nevojten për mësimin me prani fizike? Ajo është kresore, për të gjitha, po realisht, ju e sigurisht keni informacion në teren, a kanë kushte, kush do të furnizoj këta? Shkolla, komuna, ministria?
Tash, ne, si mas informacioneve tona që i kemi, shkolla, vetë shkolla duhet të furnizohen, duhet jetë të furnizohen, basi që atyre ju ka dhënë një farëlloj bugjeti. Po, mirë shkollat, a kanë bugjet? Si mas informacioneve të mija, disa shkolla kanë mundësi, disa nuk kanë mundësi, mi po pa tjetër do të gjinden mundësit, se s'mund të fillë viti shkollor, nëse aji nuk i ka... Ato, komisionet e kaluan në përshkolla, po kaluan në përshkolla. Nëse nuk i kam të donë gjanat elementare, së mund të afilloj vitin shkollar. Normali që së mund të pranojnë zënës nëse nuk kanë mjetët dezinfektuese, nuk kanë kushtet që si do të ndahen zënësit në klasë. Besoj se çdo gjarë do tjetë në regullë në atë pikpamje. Në atë pikpamje, në fillim. Dhe sa ditë kemi? Kemi edhe më pak se 10 ditë. Kemi edhe pak edhe ditë interesant do jetë që tani kur do të tregohen, kur do të delë platforma. Videoklipin. Videoklipin. Unë besoj se në atë moment edhe ai nxënës i cili nuk përcjell, themi, ka fëmijë, nuk përcjellin emisione, nuk përcjellin atë videoklipe, nuk përcjell, ka prindë që nuk kanë mundësi punojnë gjithë ditën dhe janë të detyruar që vetë arsimtarët të jenë ata të cilët do t'i edukojnë, do t'i mësojnë fëmijë, do t'ju tregojnë se çka do të thotë të mbrojsh vekten dhe të mbrojsh shokun tanë. Tani, kur ju dëgjoj, më interesin dy pytje, dy mendime nga ju. A janë gati shkollat për të realizuar këto shkolla, flasëm që do të paracitin ose që do të aprovohen? A janë gati me të vërtet për të realizuar mësimin me prani fizike ashtu si që parashe protokollin? Do të shofim, do me thanë, ne kemi, si mas asaj që kemi informata, do të filloj viti shkollor, nuk do të filloj viti shkollor, si që edhe ju vetë, jo me një tetor, dhe tjetëri thot me 5 tetor, në kërtoni. Mi po, si mas informatave që kemi, gjanat elementare, të gjdo shkollë, si mas komisionit që i tregojnë, që ne kemi informata, gati i kanë. Gjanat elementare, flasë për mas, për disinfektuas, hyri në shkollë, ndarje e klasave, ndarje e... Sapuna që në përpare dhe nuk është me dhe sapuna. Pastrimi, disinfektimi i vendeve sanitare, kështu me radhë. Mirë, a jeni të sigur se do të respektohen të gjitha masat? A, këtu unë nësë mund të flasat gjë për siguri, sepse ato jenë fëmi, ato jenë nëzënës. Arsimtari do të vrapoj, do të mund të arri që të vrapojnë pas një nëzënë. Pra ndaj duhet që se cilë nëzënë të jetë i vetëdishëm. Për nuk është vetëm nxënësve, janë 3-4 pika që duhet të sillet. Mësim nxënësit, arsimtarët, dhe me nxënësit, prindërit. Unë thashë, derisa hynë nxënësit në shkollë, hynë nxënësit në shkollë, si të duhet. A mund të jemi të sigurt dhe të qetë se shkollat që janë paraqitur të realizojnë mësimin me prani fizike, do të realizojnë mësimin me prani fizike, me prezencë, fizike me sukses, po duke mos rritur numrin e infektuarve. Ate thash edhe në fillim, ajo është një enig, nuk dihet në atë moment a mund të infektuat, apo së mund të infektuat. Shqoni rreth neve si filluan shtetet, po i verenin, do shte e verejtet, filluan në Serbi, treguan se me njerëja infektuar, filluan ande, do me thanë, varet shumë nga kultura dhe sjelja e nxënësit, prindërit dhe vetë ardhjes në shkollë. Dhe normalisht brenda sjeljes në shkollë. Zotëri Qishe, a mundemi të sqerojmë një dilemë tjetër që kam përgatitur këtë intervistë, nuk e kam pas qartë nëse në një klasë paraqitet një rast COVID, supozem. Çfarë do ndodhë? A do të shkojë gjithë klasa në izolim shtëpijak dhe pas përfundimit të izolimit këthejt sërish klasa në bankat shkollore, dhe më thonë nxënësit në bankat shkollore, dhe çfarë ndodhë nëse mas dy jave, tre, sërish paraqitet një rast tjetër dhe sërish do të shkojë klasa në vetë izolim, kush mësimi këtu efekt? Si mas protokolleve që i lezuam dhe i përcjellëm, i shqyqojmë se ati e shkruan nëse një nxënës ose një arsimtar ose dikush pri të punësuarve është në atë moment infektuar, gjithësisht po flasë për nxënësi. Miret izolot në një klasë të veçan, thiret prindi vjen normalisht që e merë prindi dhe pas taj shkon në izolim. E merë prindi e qëfar dhe një bëjtë? Që në izolim, e tash
A nxënësit tjerë? Për nxënësit tjerë duhet të bëhet kontrolli i veçantë. Sigurisht se duhet të bëhet kontrolli i veçantë. Kontrolli i veçantë duhet të bëhet mbas asaj, nuk e di un. Komisioni, prandaj janë të formuar ato komisionet e shëndetësisë edhe ato xhan. Ato duhet vendosin pasi si duhet vendosin në atë shkollë. Sigurisht se do të ketë alarm, se në atë shkollë kanë të nxënës ose ndi. Mu më intereson çfarë ndodh me nxënësit. A do shkojnë në izolim shtëpiak apo do A din pse ju pyes? Nuk e di se po. Në disa shkolla, drejtorët ka goxha kokë që kanë kërkuar që kanë kërkuar nga përfaqësuesit e Ministrisë së Arsimit që vitin e ri shkollor të fillojnë po kështu me këto pak a shumë rregulla të reja anti-Covid, me masat anti-Covid, por duke pasur ekipet e veçanta mjekësore të shkolla, të cilat asë nuk i përmend kërkush. Dakord, shumë bukur. Shumë ide e mirë kjo. Ne këtë ide. A jeni njoftuar për këtë ide? Jemi njoftuar, po mirë, por sa është e realizuese? A dini pse? Nuk kam jetë. Mos flasim atë për ama. Nëse është puna deti shëndeti i fëmis, duhet të gjinde mjete, pa marë parasysh, pa marë parasysh. Tani kemi mjek, do shtatëtojmë s'kemi mjek. Kemi ne student që janë ka pa fundi vitit të studimeve, bërë. Praktikan mund të bëjë, mund të bjerë në shkollë, 2-3 vetë të ketë. Ndryshë është kur keti njëri i cili e një atë lami, edhe mund të ndimoj, në atë moment mund të ndimoj. Si sindikati jeni njoftuar me këto kërkesat? Ne kemi, këto kërkesat janë vetëm kërkesat të cilat ndoshta janë kështu verbale, mi po nuk kam, taku nuk kam bigju ende që është e parashtruar në mënyrë me shkresja. Gjdo gjatë duhet të parëqitën, gjdo kërkesë shkon në mënyrë me shkresja, e pasi i petë leja, mundet, ose mundet, ose si mundet. Informacionet e mija nga tereni, do më thënë nga shkollat, kur isha duke përgatitur këtë intervist, tregojnë se disa shkolla filore, drejtuesit e disa shkollave filore, kanë bërë një hapsir të veçant, apo stafat, për nxënësit të cilët do të rikthehen nëse nuk gaboj nga vet izolimi shtëpiak dhe mësimin të vazhdojnë në një klasë tjetër ku shkruan kështu. Po vetëm nuk do të përmendet anti-Covid ose Covid kështu. Nëse është ashtu në ato platforma. Jo, ai nuk njoftuar me këto. Nëse është. Jo, se ka folur me 3-4 drejtora. Më shumë gjëra ka enigmë. Në çdo gjë ka enigmë. Nëse, mi po ne nuk duhet të presim që të bëhet ajo nëse. Ajo është shumë e rëndësishme. Mos të presim që të bëhet ajo nëse kështu në thojza ta the, po të jemi ata të cilët do të jemi aktiv si prindi, si nxënësi, si arsimtari që mos vjen deri te ajo nëse. Se po të vjen deri te nëse normalisht që ai fëmi do të izolohet në një klasë të veçantë, do të ketë protokollet të veçanta. Flasim rreth 20 minuta, kemi shumë enigma që edhe vetë shumë enigma. Si do filloj viti i ri me kaq shumë enigma, me enigma. E vërtetë është, mirë po besoj se do të jetë punë mbar, besoj se do të fillojmë mbar, thash edhe në fillim se çdo fillim është i rënd, mirë po besoj se çdo gjë do të shkojë në rregull. Do shtë të përsëritim edhe me një pyetje. Çfarë mendoni se me hapjen e dyrëve të shkollave, a mund të rritën numri i të infektuarve ashtu si që ndodhin në disa qerve të vendit tonë? Tash, prapë me enigma fillojmë, edhin qka do të ndodhë, si do të ndodhë. Besoj që mos ndodhë ajo, edhe nuk isha dashur që ashtë të ndodhë ajo. Po të fillojmë barë dhe të filloj me sukses dhe edhe klasa e parë, edhe e dytë, edhe e tretë, të ndjeja fëmija, të ndjeja shkollën. Qëllimi është puna pjesëmarrja fizike që fëmija të ndjeja shkollën. Do me thënë, tjetë i prekshëm me mësuesin, të shef mësuesin, tjenë sy balë për balë. Ju, jep një aktualisht mësim? Si? Jep një mësim në përshko? Po. Dhe, a keni bërë screening? A flitet se do të bëhet screening? Dijoni, unë jam për atë që çdo arsimtar, ne jemi si sash, si çdo arsimtar, si që e bën edhe në qerve, para se të filloj viti shkollor, të bëhet screening të gjithë të punësuarve, jo vetëm arsimtarëve. E keni kërkuar? Ne kemi kërkuar e kemi shprehur këtë kërkesë te ministria, mi po
çdo gjë pritet të prek saj përgjigje që do të skrimingu se s'ka kohë përgjigjen përgjigjen nuk kemi marr ende në takimin që keni qenë qytetat atë do të konsultohemi me komisionin domethënë do të konsultohemi me komisionin e shëndetësisë do të kemi komisione më pas do të keni edhe përgjigjen e me shkrim se ne çdo gjë kërkojmë me shkrim përgjigje çdo gjë kërkojmë me shkrim e shiqojmë tani kemi kohë edhe ditë A do të djenë dirit ajo që të gjitha të ndarë të i bëjnë skrinimin? Të pak të në këto që janë paraqitur për pranimin? Për fizikisht, jemi të folë për arsimtarë që janë fizikisht. Se kështu, do gja shumë? Nëse s'ka mundësi financiale për të gjithë, besoj se do gjenë mundësi financiale bërë për arsimtarët pre klasës parë dhe i klasën e tretë, ti edhe normalisht që edhe të punësori tjertë, edhe pas të rusë kemi edhe tjertë, që edhe ato jenë aty në atë shkollë, jenë atë godinë, jenë brenda jenë, edhe atyre du të ju bëha skrinë ngu, pëse mësë ju bëha? Barë nëse duan të jenë të sigurët, se mund të fillojnë pa infektime. Kush do ta merë përgjegjësi nëse shpërthen situata? Ose rritet numri të infektuarve në proceset, në institucionet arsimore, ose nëse jemi dëshmitar se një fëmijë është infektuar. Kësaj pyetje do t'a kërkoni nga Ministria e Arsimit dhe komisioni. Ju do t'a kërkoni nga komisioni i shëndetësisë, se ata janë veç e kanë edin peshën se çka do të ndodhe nëse ndodhe. Ma sigurisht i sindikati keni parashtruar këtë pyetje. Keni parashtruar në sistemin, ne kërkojmë interesin, e kemi interesin të mbrojmë punëtorin ton, arsimtarë dhe të punësojë të gjithë. Nëse arsimtari është me shëndet mirë, pse të vjen një fëmi të infektoj, të mandej, aja arsimtar të shkoj, për shembol, në izolim, e të le dhe një zetë në zanës tjere, ku do të gjejmë atë i zavëndësime, ato du të mendoj, të thash, atë pyetje, është mirë që të ja parashtroni dhe një emision tjetër, ose një kohë, ku të keni kohë, Ministrit të Arsimit dhe Komisionit të Shëndesis. Nuk jeni të knaqër shumë nga takimet që i keni realizuar me autoritetet e Ministrisë Arsimit. Çdo takim ka rezultat. Se keni dalë me dilema. Çdo takim ka rezultat. Ne në fillim ishim që prej klasës parë, deri në klasën e 9, të jetë online. Si sash. Pse? Që mos bëjnë diskriminim të arsimtarëve. Arsimtari prej klasë parë dhe 3 vjen hynë të themi, maj mos ta them fjallën ma të keqe hynë ku mund t'i infektohet, dërsa arsimtari që është prej klasës e 4 edhe të 9 e ka online dhe nuk ka kontakt direkt me nëzënsin. Ma të njëtën e mendojnë edhe prinderit për mësim dhënësit, pse unë e thot të dërgoj fëmijën? Ne pëllim kërkuam që të jetë online për prej klasës parë, mirë po pas e panë që nuk ka mundësi se fëmija e klasës parë duhet të jetë i prekshëm. I klasës dytë ma tepër, se klasa e parë e kanë ma tepër me lojra me ashtu, klasa e dytë veç fillojnë ti mësojnë sa e di unë shkronjat e kështu me radhë. Besoj se inshallah kalon mirë, edhe fillojnë në shpresë të Zotit. Me shpresa, jemi me shpresa, besoj se fillimi mbar do jetë, inshallah do jetë. Flasim pak shkurtimisht edhe për kushtet në të cilën ndodhen shkollat. Ju keni informacionet, sigurisht, si janë kushtet në për institucionet arsimore, qoftë nga aspektin teknik? Kryesore teknik, dëgjoni, problemi më i madh, deri tani që kemi në informata, është problemi teknik, në furnizimi shkollave me mjete teknike. Shkollë, paramendoni, shkollë në mes të qytetit të Shkupit, si mas informacioneve, nuk ka të furnizuar, mos të themi laptop për secilin arsimtar, atë mos të themi, nuk ka të furnizuar klasat e veçanta për online. Unë nuk e di se si do të besoj se këto dhe të gjenë mënyra të furnizuar. Shumë kam e të zëtëri që kanë? Kanë, interesant, ka shumë, ne kemi në zanët të cilët nuk kanë mundësi, jo të kemë teknik, por nuk kanë mundësi edhe të hanë, të pinë, në shtëpinë, ne e dim ato mundësi. Kurdë? Ne si sindikat, këtë të ju them herën e parë, ndoshta ju du të anëvigjone herën e parë, edhe në këtë emision du të anëvigjone herën e parë, kjo është informat herën e parë. Kemi vendosër si sindikat, kemi hyrë me disa ndërmarje, me disa donator të Shkupit, të qytetit, të Maqedonisë, që kanë teknikat të tyre, kompjutere, telefona, që të ne japin, jo neve si sindikat, po
even të ja japin shkollave. Natyra e shkollave të cilat me vërtet janë të pafurnizuar. Si do të filloj, do të diskriminohet fëmija, një fëmijë do të ketë për shembull ai që ka mundësi, ai tjetri nuk ka mundësi prindi. Faktikisht ai fëmijë don të mësojë, po s'ka mundësi si të mësojë faktikisht. Realizimi se do të kemi sukses. Unë besoj se do të kemi sukses sepse ja gati një javë i kemi hyrë kësaj pune, edhe shumë ka interesim të madh nga Dhe ju do t'i grumbulloni ato... Jo, ne nuk i grumbullojmë, ne vetëm kërkojmë, ato t'i shpërndajnë, ne t'i shpërndajnë në përshkolla, ne t'i tregojmë se cilat shkollat nuk kanë mundësi teknike. Ishte ideja juaj i sindikatës? Apo? I sindikatës, ideja jo. Ja kjo është era e parë që ekskluzive, që herën e parë juve ju tregoj, basi që ishë në dilemë, si t'ja fillojmë, si t'ju ndihmojmë shkollave, arsimtarve, në njëtën kohë si të ndihmojmë dhe fëmijëve. A din në ministri se jeni duke organizuar? Po, normalisht që jemi në kontakt me ta dhe biseduam, thanë shumë mirësh, ide e mirësh, po të shohim tani deri kur do të mbrim dhe si do të mbrim të i furnizoj. Inshallah bëhet më mirë. Sqaron kush do t'i japë, kush do t'i japë, siguroj mjetat e veçanta për fillimin e vitit të rrugsh, komuna apo ministria, por në këtë periudhë në të cilën ndodhemi sipas jush, e përmendet se është mirë të zhvillohet mësimi përmes platformës online që të mos ketë diskriminime. Por cili di ishte për shembull apeli juaj para fillimit të vitit të ri shkollor? Dëgjoni, çdo arsimtar prej muajit mars, prej 12 marsit ju e dini se unë ndërprej shkollat u mbyllën të gjitha. Edhe u kërkuar në atë moment për 10 ditë që si cili arsimtar të më filloj të punoj me nëzënsi. Arsimtarët dhe nëzënsi gjetën mënyrën, se si do të komunikojnë me zveti, se si do t'i pëmësimet, edhe si që din edhe juve, dikush si mas mundësive me kompjuter, dikush me Zoom, dikush prindan me Viber, kresore kanë qenë në kontakt dhe procesi edukativ arsimor vazhdoj nga në arsimtar. Edhe pse arsimtari në atë moment 24 orë ishte në vendin e punës. 24 orë. Para mendoni, vjen zansin në ora 2 natës, jelëshon dhe tyrat, ose pyjtë që kartintar, ose mësuese, nuk e kam të qarëte, mësuese ja e përgjegjen, ja shkruan, ose ja tregon gojarisht, ose me mesaj, ose di kryesor, asë një nëzënsit deri tani nuk është thanë që së mund t'ju ndihmon. Dhe jo është një mua është do nëzënsit, atë e di dhe jam i sigur në atë se qdo arsimtar ka punuar 24 orë, pa marë parasysh se dje se sa është puna e arsimtarit, 20 orë në jam. Mi po edhe atë periode kaluam, besoj se tani për një tetorit do t'jen shkollat më tepër të furnizuara me teknikë, besoj se do të jenë të furnizuara me teknik, besoj se puna online do të fillohet për në shkollë, do të jepet mësimi prej në shkollë, ajo se cilë arsimtar prej në shtëpi, edhe pse ka mundësi si mas regulores, ka mundësi drejtori i shkollës, nëse nuk ka mundësi teknike në shkollë, që procesi edukativ arsimor, ose të them thjesht arsimtari të zhvilloj mësimin, ai mund të zhvilloj edhe prej në shtëpi. Mund të zhvillojmë, mund të jepet lehet të zhvillojmë në shtëpi. Mi për nëse i himi atyre gjënave, a i arsimtar në shtëpi do të zhvillojë, a i du të përdor laptopin e vetë, do të hargjoj rrimën e kuedi që panë, mos të i himi aty, mi për edhe atë gjë do të bëjë arsimtari, jam i sigur se do të bëjë. Zotri Qiqe, unë e ka që pytja pata për këtë intervejs, nëse keni diçka për të shtuar në lidhe me temën e që nuk ju kam pytur urdhroni, mirë po unë e përmbyllë intervjisën edhe ende se kam të qartë, si u a merë mendja autoriteteve të fillojnë mësimin pa bërë skrinik qoftë të arsimtarve të cilët do të paracitën ose janë paracitur edhe do të realizojnë mësimin me prani fizikë. Që unë si përfundim do t'ja këte, unë presë që fillimi viti shkollor t'jetë i mbarë, e isha Allah dhe do t'jetë i mbarë, besoj, jam i sigur se do t'jetë i mbarë, se arsimtarët e kanë, veç kanë filluar ja për këtë temë nuk biseduam, që do t'a përmendi një minut nëse më lejoni, prej sot filluan, para mendoni, prej sot filluan trenimet e arsimtarëve për punën online. Prej sot filluan trenimet të 4 ditore, që arsimtarët të trenohen që t'japin mësim online.
Besoj se gjithë do t'jenë të pregaditur, se kemi arsimtar me vërtet punëtor, arsimtari, çdo herë ka qenë punëtor, edhe çdo herë e ka dhënë me mishë edhe me shpirt atë për brenda. Si për fëmijën e vet ka punuar. E do të punojë ashtu. Besoj se do të fillojmë, askush nuk mund të thotë se si do të jetë më totje. A do të jetë i mbar një ditë, një muaj, një vjet, apo do të mbaroj vitin shkollor. Faleminderit. Kjo ishit pjesë e intervistës. Javë orën e tavë modjo. Të ndërruar teleshikues, ne këto e përmbyllëm intervistën. Besojmë se ju kemi siguruar mjaft shumë përgjigje në lidhje me fillimin e vitit të ri shkollor, gjithsesisht me prani në që do të realizohet nga 1 tetor me prani fizike në disa shkolla të vendit tonë. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miropafshim javën e ardhshme.